Gjimnazi publik Vëllazërin Bashkim shënoi ditën e shkollës. Në kuadër të aktiviteteve, tashmë tradicionalisht Këshilli i Arsimtarëve lavdëron dhe shpërblen nxënësit më të dalluar të shkollës për arritjet në mësim, si dhe për suksesin e tyre në aktivitete dhe në gara të shumta shtetërore. Drejtori Husen Katana uroi të gjithë kolektivin të nxënësit, duke ju dëshiruar suksese edhe në të ardhmen. Shëzoj rastin që në emër të kolektivit shkollës dhe në emër tim t'ju uroj ditën e shkollës. T'ju uroj ditën e shkollës dhe t'ju uroj në suksesin e arritur për këtë ditë. Kështu që uroj që këtë sukses të përsëritni për çdo vit, të jetë një sukses i mbar, si për nxënësa, ashtu edhe për si studenta kur t'jeni, por uroj të arrini sukses edhe në jetën e përditshme, të bëheni qytetar të ndershëm, të bëheni doktorash, inxhiniera, arkitekt e tjerë, por kryesoria është që të bëheni qytetar të ndershëm dhe të një koqirë të ndershëm. Kështu që uroj që këtë sukses të arrini për çdo vit dhe uroj sukses edhe në familjen të juaj në gjithë. Kam kënaqësi të veçantë ju përshëndes posaçërisht juve si nxënësat më të mirë të shkollës dhe jo vetëm si nxënësa, por kemi pas edhe nxënësa që kanë marrë vetë edhe garat, kanë marrë pjesë në garat republikane që na kanë përfaqësu shkollën edhe komunën e Ulqinit dhe janë si prezentues të kësaj shkolle, kanë zanë vendin e parë, vendin e dytë dhe vendin e tretë në garat republikane. Kështu që Aldina Mollëbeqiri është nxënëse që jo vetëm se nxënëse e suksesshme, nxënëse e shkëlqyeshme e gjeneratës së vet, vitit 4, por është edhe nxënëse e cila ka marrë shpërblimin vendin e dytë nga garat republikane në Podgoricë prej gjuhës gjermane. Urime edhe sukseset, Aldina. Gjithashtu kemi dy nxënësa pi gastronomisë që kanë marrë pjesë në garat republikane ose në gastronominë pest në cila u majtë në Budve dhe këto ishte Vujosheviqa dhe Parashtat dhe Astriti, Astrit Resulovic. Që kanë marrë vendin, Astriti kanë zanë vendin e dytë, kurse Vujosheviqa ka zanë vendin e parë dhe vendin e tretë. Suksese të janë yjet e shkollës sonë dhe unë përden ju rënjë njërë njërë suksese. Shpërblimet i ndau zëvëndës drejtoresha Majlinda Duraku, ku nxënësit u shpërblyen me nga një liber edhe të holla. Këtë vit, shkolla, Këshilli i Arsimtarëve shpërblen këta nxënës. Si nxënësit më të mirë të viteve të para, është nxënësja Samira Gjishbitriq, najbolji učenik prvih razreda, Nikolić Isidora, Vërdra, urime suksesit më teme. Isidora, urime suksesit më Isidora, da iste. Isidora, që si? Për vitet e dyta, është Rejhana Kraja, za druge razrede, Rejhana Kraja dhe Adelina Musić. Rejhana? Ja, nësë. Adelina. Srećna Adelina, puno uspjeha i dalje. Adelina, srećna. Rehana? Rehana nuk është to. Për vitet e treta, Popovic Tijana, edhe Afrodita Ramushevic. Tijana, srećna? Sve do tijana. Urime? Sve. Urime. Vitet e katërta, Popovic Alen, edhe Aldina Mollëbeqiri. Srećno. Alen, urime. Urime. Alen. Urime. Aldina, urime. Urime. Aldina. Aldina. Urime. Zësit më të mirë shkollës. Neira Mujali dhe Popović Ksenija. Čestita. Pročitaj ovu knjigu, dobra knjiga. Urime, Neira. Neira, urime. Leđusit ma aktiv biblioteka školos, najaktivni čitaoci školske biblioteke. Adelina Musić, edhe Gjovana Maković.
Adelina, ti si... Puno. Adelina, da se. Dalje, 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 čitaj tako kao da sad. U rime. Varda. Hvala mi ne. Jovana. Zonës ja, paralelës para shtatë, cilën edhe paralelëmroj drejtori, është Nikolina Vujoshevic, e cilën ngarat shtetërore, në gastronomi ka fitu dy shpërblime. Njeri është medalja art edhe medalja e bronzë. Është Nikolina Vujoshevic, momentalisht nuk është këtu, por do t'ja japim shpërblimin. Nxënësi i cili ka fituar Astrid Zesulovic ka fituar medaljen e argjent, gjithashtu njëjt në garat në gastronomi. Në garat shtetërore. Prime. Dua të theksoj se jemi shumë krenar, është viti i parë që bëjmë që kemi këtë program të ri gjithbërësi, edhe që nxënësit ton me hapat e parë në këtë drejtim, në këtë profesion veçën bën kampion. Jemi shumë krenar për të. Aldina Mollabeqiri ka fitu vendin e dytë në garat shtetërore në gjuhë gjermane, urime domethënë e gjithanshme. Nxënësja më e mirë e shkollës në gjuhën shqipe u shpall nxënësja paralelës 4-2 Neira Mujali, ndërsa në gjuhën malazeze nxënësja paralelës 4-1 Ksenia Popovic. Ato të dyja u shprehen shumë të kënaqura që puna atyre 4 vjeçare u shpërblye me këtë titull. Kjo është me të vërtetë një kënaqësi e madhe që të shpallësh nxënësjen më mirë e shkollës. Me të vërtetë mendoj se kjo është një shpërblim për të cilën kam punuar, domethënë për çdo vit, domethënë që në vitin e parë që kam rritur në këtë gjimnaz e deri me tutje deri në vitin e katërt, dhe kjo është për mua një nderi i madh që dhe një kënaqësi që mund ta përjetoj një gjë të tillë. Unë gjithmonë tu menduj jam dhe mendoj se pasi që jam pak e gjithanshme, kam dëshirë që të merrem edhe me biologji, edhe me kimi, në anë tjetër me ecën edhe matematika, vizatime kështu. Kam disa plane në mendim, çfarë do të pruja ardhmja ende nuk di. Velika mi je čast što su me proglasili za đaka škole. Iskreno, moj trud se isplatio nakon tolikih godina. Radila sam mnogo da bi postigla taj uspjeh i drago mi je što se to jednog dana ostvarilo. Želim da studiram pravo i želim da uspijem u tome, da jednog dana budem sudija i da stvarno dobijem tu poziciju.